Mirë, do të shkojmë njëherë tek spitali infektiv, është kolegja Gena Korbi, e cila na pret për të realizuar një komunikim të drejtë për drejtë sa i përket situatës që Ministria e Shëndetësisë është duke paraqitur çdo ditë si një situatë tejet kritike me rritjen e rasteve të reja të infektuarve, por për javësh nuk mungojnë edhe jetët e humbura të cilat raportohen çdo ditë. Gena, të përshëndes. Gena, më dëgjon? Shëndetja. Vion të ketë shtrime të reja, vion të ketë jetë të humbura, vion të ketë raste të reja me COVID-19, situata është serioze, situata është kritike. Çfarë mund të themi për shifrat e publikuara ditën e sotme, Gena? Çfarë po ndodh? Ti ke burime nga Ministria e Shëndetësisë, pse jemi në këto shifra alarmante? Në fakt, për të rrisur, Fabiola, unë doja të thoja se tani pas meje ju shikoni një situatë më të qetë në spitalin infektiv. Por deri para pak minutash më parë, këtu kishte shumë të afërm të pacientëve të shtruar, të cilët kërkonin të çonin ushqime dhe veshje familjarëve të tyre. Autoambulancat nuk kanë munguar dhe gjatë ditës së sotme, madje kanë sjell pacientë në gjendje të rënduar shëndetësore. Ndërkohë që personeli mjekësor i spitalit infektiv pak më herët ka ndërruar infrastrukturën ndihmëse mjekësore për pacientët që ndodhen në shërbimin infektiv. Situata sipas autoriteteve shëndetësore paraqitet tepër e rënduar. Krahasuar me një ditë më parë kemi 5 pacientë më tepër që po marrin trajtimin e mjekëve. 10 prej tyre ndodhen në terapi intensive, ndërsa 5 po mbahen me frymarrje të drejtuar. Situata sipas Ministrisë së Shëndetësisë nuk është as pak e mirë. Për të përforcuar kapacitetet spitalore, Ministria e Shëndetësisë po përgatit ish sanatoriume, ta rikthej dhe atë në një spital COVID. Përgatitjet po vijojnë, ndërkohë që pak metra më tutje nga spitali infektiv, ndodhet edhe spitali ish kirurgjive. Ai do të shërbej edhe për pacientët COVID në një skenar të tretë të Ministrisë së Shëndetësisë, por gjithashtu një nga pavionet e tij do të dedikohet pacientëve me sëmundje në mushkëri. Ato do transportohen nga spitali Shefqet Ndroqi drejt ish kirurgjive, pasi ish sanatoriumi do të rikthehet në një spital COVID, siç ka bërë të ditur Ministria e Shëndetësisë. Ndërkohë që situata paraqitet shqetësuese edhe sa i përket rasteve të reja me koronavirus, vjet re një rënje e numrit të testimeve krahasuar me një ditë më parë dhe një rënje e numrit të rasteve. Kemi rreth 134 teste më pak dhe 21 raste më pak, por gjithsesi 96 të infektuar të rinj vjojnë ta bëjnë situatën të përshqetësuese. Aq më tepër që Ministria e Shëndetësisë dje dhe sot ka deklaruar se nuk kemi më të bëjmë me vatra të lokalizuara të infeksionit, por në disa bashki të vendit SARS-CoV-2 është përhapur dhe në komunitet. Numri i infektuarve aktiv ka tejkaluar 1500 persona, kështu që përpara qytetarëve është lind nevoja dhe domosdoshmëria më shumë se kur për të zbatuar ato masa të thjeshta për të frenuar përhapjen e infeksionit. Higjien maksimale, përdorimi maskave ku është e pamundur të evitohet grumbullimi dhe ruajtja e distancës 1.5 metra deri në 2 metra nga persona të cilët nuk janë pjesë e familjeve tona. Ndërkohë shqetësues mbetet edhe numri i viktimave. Kemi dy humbje të tjera jete 24 orët e fundit sipas Ministrisë së Shëndetësisë që e çojnë në total numrin e viktimave që nga java e dytë e muajit mars, kur është zbuluar dhe rasti i parë me koronavirus në Shqipëri, në 97 persona.